Unë do vazhdoj të kërkoj njeri unë si Diogjeni. Këtë nuk më ndalon dot njeri. Ashtu siç unë, do përpiqem të them të tjerëve, mos ndihni shembullin e njerëzve që kanë mbi 1 milion euro në llogaritë e tyre, sepse kapitali i tyre parsor, primar për latinisht folësit, është vënë pa tjetër në mënyrë të jashtëligshme. Nuk ka shqiptar me djersën e ballit të ketë punuar nga 90-a e këtu, që të ketë vënë një kapital mbi 100.000 euro në 30 vjetë, sepse nuk ndodhë. Atëhere, këto shembuj... Një shembul tjetër, regjia të lutëm pamjen tjetër, atë foton në të... Foton tjetër mos e lajë dhe të përmend Emil Zola që thotë çdo pasuri e madhe fshehet një krim. Pikërisht. Të lutem jete shembujt, ma jep edhe këtë shembull. Ose mos më pyet si e kanë vënë milionin e parë. Ma lexo, e lexon dot, ma interpretoj, aktorje. Atëre. Kush e ndoi interpreton më mirë se ti? Nuk e di akoma apo nëse. Nuk e ke parë. Qytetar përpiqem të jem. Në rreshtin e parë është orë, jo ore. Një gabim drejtshkrimor. Në rreshtin e dytë shumësi i fjalës drekë është dreka. Gabimi 2 drejtë shkrimor, po në reshtin e 2, ore, jo orë, gabimi 3 drejtë shkrimor. Takime me milarder, thot, ma lezojnë qik, mila, me lësht? Me lësht. Me lësht, ok, gabimi 4, në reshtin e 3. Miliarder. Po në reshtin e 3, shqiperisë. Pra, mungon ëja, ndërko që është ëja në fund, gabimi 5. Në reshtin e 4, grup jo më shumë se 10 persona, këtu s'kemi gjë planifikim për të ardhmen. Shkojmë reshti 6, një perl, të kam thënë deri tani 5 gabime. Perl reshti 6, një mrekulli. Reshti 6 është kështu, do më si nuk duhet jetë. Pyetje përgjigje për kari, ç'është ky kari që merr erë? Do më thënë, do një ë në fund, kari erë. Pyetje përgjigje për busines, nuk e dish do më thënë në Shqip, businesi. Se di, duhet jetë biznes ose tregti. Pyetje përgjigje për jetë, për jetën, do në fund. Kemi vajtë në 10 gabime drejtshkrimore. Pyetja. Këshillim nga ekspertet. Vetëm po t'jen ekspert e femra, sepse shofë që dhe fushes është me e. Ose po e ka për fushen, francezin e famshëm. Grup ekskluziv, thot në Facebook. Mirë, shumë mirë. Pra, ky njeri i thot që është trajner. Kjo është nën pyetja. Life coach, do 24.000 euro në vit që të hysh me vetla e dalësh pasy. Se me këto gabime drejtshkrimore, tani, të lutem, tani, nga që është aktor humori, kam përshtypjen që ka nxjerr me humor. Nuk duhet marrë seriozisht. Edhe ky me humor, si imam. Patjetër, po është humor e gjitha. Pas ka qenë dhjetori... Paska që e vetori i parodisë. Unë nuk jam pedagog gjuletërsie. E kushtoj që ti po bën humor tani. Unë nuk jam pedagog gjuletërsie. Fatmirësisht është i matë dhe kam ngrënë shumë çoka në kokë për të mësuar Shqip. Që mos them çudira të tipit sistemi penitenciar. Pësoshte njëra e pushtetit. Ndëshkimor. Ndëshkimori. Ne që vim nga jashtë, ne kemi një merak për gjuhën Shqipe të shkretët. Kurse këta këtu kanë një merak si të duken të jashtëm. Si në vitet 80, mbanë mund shumë mirë dhe në kone. Të jam shumë dakord, dhe ne të gjithë bëjmë gabime. Pra, këta që duan të duken të jashtëm, shkruajnë karier, busi, nesë, shqiperisë, do me thënë, e dinë që vënd jeton, si që e të vëndi që jeton, këj vënd, kjo tokë që t'je bukë, këta njerëz që të ndjekin, dhe u merë nga një euro se cili, dhe pastaj reklamon makina, e disi quet është Shqipëri, jo Shqiperi. Peria është një gjithë tjetër. Shqiperia është diçka tjetër. Shqipëria është një gjithë tjetër. Tani varet.